Plagoset shefi i edukimit në burgun e Fierit, Nazmi Doko, i cili për shkak të plagëve të marra dyshohet se për disa ditë ka qenë në gjendje të rëndë shëndetësore në spital. Ngjarja ka ndodhur që prej 29 prillit, kur pas dhunës së ushtruar, Doko është paraqitur në spital pa ndjenja për ndihmë mjekësore, por kjo plagosje nuk është raportuar nga policia deri ditën e sotme, kur me anë të një denoncimi në rrjetet sociale, lideri i opozitës Ali Berisha publikoi denoncimin e një qytetari digital. Revolt në burgun e Fierit. Në koma shefi i edukimit në burgun e Fierit, disa polic plagosen nga të burgosurit. Ngjarja mbahet sekret si në shpellat e mafjes. Më tej, kryedemokrati Berisha ka publikuar të plotë edhe denoncimin e këtij qytetari. Më japi një informacion për një ngjarje në burgun e Fierit. Shefin e edukimit në këtë burg, Nazmi Dokon, e kanë goditur me sende të forta dhe ka qenë në spital në gjendje kome deri sot. Sot ka dalë nga koma dhe është në spital, siç edhe disa policë janë rrahur nga të burgosurit gjatë ditëve të amnistisë për mënyrën se si ka trajtuar nga ana shkresore për përfitimet. Deri tani nuk kanë dhënë asnjë lajm, edhe mediat e mbajnë të fshehtë dhe nuk japin informacion për goditjen e shefit e edukimit. E kanë goditur në rrugë. Pas denoncimit, Syri Televizion kontaktoi me institucionet respektive, ku pas territ disa ditor, konfirmohet dhunimi i nën komisarit Nazmi Doko. Si pas burimeve nga drejtoria e burgjeve, Doko është dhunuar në hyrin e palatit të ti në lagjën një maj në Fier, por ndërsa konfirmohet dhunimi i Dokos, këto institucione nuk japin informacione për rebelimin e të burgosurve në Fier. Dyshime të forta ngrihen edhe për faktin se i dhunuari Nazmi Doko ka deklaruar para punonjësve të policisë se nuk mban mend asgjë çfarë ka ndodhur. Nga ana tjetër, policia shtetit tregohet më hermetike për dhënien e informacioneve për këtë ngjarje të rëndë, ku sipas burimeve të pakonfirmuara Doko nuk ka bërë as kallëzim penal, por kjo gjë mund të konfirmohet vetëm me reagim zyrtar nga policia e shtetit, e cila deri më tani mjaftohet vetëm me sqarimin se po punojnë për kapjen e autorëve.